Ja ku vim njëherë në studio, miqtë mi, natyrisht rikthehemi tashmë gati për të sjellë edhe bisedat me miqtë tanë, që tashmë janë prezente në këtë studio. Do të flasim për shëndetin dhe kur bëhet fjalë për shëndetin, kemi gjithmonë kuriozitetin dhe informacion të dim se cilat janë iniciativat, projektet edhe puna e cila bëhet nga individ të ndryshëm për të përmirësuar në një farë mënyre jetesën e gjithë secilit prej nesh. Do të flasim për një nismë shumë interesante dhe rëndësishme dhe kuptim plot në të njëjtën kohë, konceptuar dhe të quajtur One Health, ku tregon ndoshta qëllimin e çdo individi, pavarësisht profesionit që ka, por kryesisht për ata të cilët unë kam në studio, besoj është edhe një iniciativ ekstra, duke qënë se janë pjesë, le themi, e, të gjithë punës që bëhet në lidhje me përmirësimin e shëndetit të gjithve, është qëllimi mirë për të pasur një jetë sa më të shëndetshme në të gjitha aspektet. Dhe kur bëhet fjalë për shëndetin, nuk është vetëm iniciativa personale, por e mjekëve, profesionistëve të cilët punojnë në mënyrë të vazhdueshme duke na orientuar. U kam kënaqësinë të kem në këtë studio Jerina Rugji, veterinere, mirë se erdhe dhe kënaqësi që të kam Jerina në studio. Dhe së bashku me të është edhe Romeo Boçi, mjek veterinar në projektin Paza. Mirë se erdhe Romeo. Përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi që ju kam në studio të dyve për të folur për një iniciativë, në fakt që nuk i referohet apo jo Jerina vetëm Shqipërisë, si iniciativë tashmë globale, por çfarë është realisht One Health? Atëherë, përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi që të kam. One Health në fakt është një iniciativë globale ose e njohur ndryshe si One Health, One World, One Medicine ose akoma më thjesht një botë, një shëndet. Është një iniciativë globale e cila konsiston në një bashkëpunim ndër disiplinor, midis mjekësisë humane, mjekësisë veterinare dhe shkencave mjedisore. Për të kuptuar më qartë këtë iniciativë, ne fillimisht duhet të ndalemi në disa koncepte, siç është koncepti i zoonozave. Zoonozat janë sëmundje infektive që prekin njerëzit dhe kafshët, ose e thënë më ndryshe sëmundje që transmetohen nga kafshët te njerëzit. Nëse ne do të flasim me statistika dhe konkretisht si burim referencë për statistikat në fushën e veterinarisë është OIEA, Organizata Ndërkombëtare e Shëndetit të Kafshëve, vlen të theksojmë disa momente kyç. Për shembull, 60% e sëmundjeve infektive të njerëzve janë sëmundje me origjinë nga kafshët. Ose 75% e sëmundjeve emergjente infektive të njerëzve janë me origjinë nga kafshët përsëri, siç është rasti i Ebolës apo HIV-it. Ose influenca aviare që është goxha problematike kote fundit. Një statistik tjetër flet për faktin që çdo vit në mjekësinë humane shfaqen 5 sëmundje të reja, 3 nga të cilat janë me origjinë nga kafshët. Pra kjo tregon rëndësinë e bashkëpunimit ndër sektorial. Një element tjetër ishte dhe potenciali i këtyre agjentëve zoonotik për të përdorur në luftën si agjent bioterrorist. Pra, që duhet një lloj bashkëveprimi, kuptojmë. Nuk mund të jetë vetëm iniciativë, po themi, e ju veterinerëve, të vetëm, por duhet të funksiononi apo jo zinxhir. Dhe kjo është e rëndësishme për të pasur të gjithë një shëndet të mirë, apo jo Romeo? Është shumë e vërtet, edhe në fakt ka Organizata Botërore e Shëndetit kafshë, Organizata Botërore e Shëndetit, World Health Organization, European Food Safety Agency, World Trade Organization, të gjitha këto që janë agjencitë që përbëjnë bashkë Kombet e Bashkuara, Bashkimin Evropian, edhe vendet e Azis, të gjitha kanë marrë veshje bashkëpunimi me njëra tjetrën dhe të cilat kanë vendosur standarde për mënyrën se si do të bëhet tregtira dhe për mënyrën se si do të përdoren medikamentet që përdoren në kafsh edhe si do të ndiqen strategjitë për të kontrolluar sëmundjet në kafsh që rrjedhimisht mund të prekin edhe njerëzit, siç janë sëmundjet zoonotike. Standarde të cilat duhen në një farë mënyrë sjell edhe në realitetin shqiptar, sepse edhe këtu kemi apo jo të konstatuar më së miri nga ju abuzime të mirëfillta. Dua të rikujtoj që edhe vendi jonë është antar në OIE, në Organizatën e Shëndetit të Kafshës, edhe në Organizatën Botërore të Shëndetit që nga viti 2008, në Organizatën Botërore të Shëndetit, dhe sigurisht që neve ndjekim rregulloret edhe zbatojmë dhe implementojmë ligjin që është miratuar nga OIE për kontrollin e shëndetit të kafshëve. Në përrjedhoj do të kemi konsumator më të shëndetshëm. Po pra, kjo duhet kuptuar, pra nga ky funksionim zinxhir të gjitha instancave, qoftë institucioneve apo edhe individëve profesionistë, në një farë mënyrë arrim këtë One Health, një shëndet të mirë për të gjithë individët. Ti ishe pjesë e projektit Paza, çfarë është vetvete ky projekt, nëse mund ta dim? Patjetër është kënaqësi. Projekti Paza është një projekt që financohet nga Bashkimi Evropian dhe që ndihmon drejtorinë e shërbimit veterinar pranë Ministrisë së Bujqësisë në Shqipëri dhe ka për synim të përmirësojë mbrojtjen e konsumatorëve shqiptar ndaj sëmundjeve zoonotike.
që janë sëmundjet cilët kalojnë nga kafshët tek njerëzit apo edhe ana sjellta. E theksoj këtë sepse ndoshta publiku i gjerë që na ndjek nuk na kupton. Nuk e kupton për momentin, është një gjuhë, kështu që e themi një gjuhë edhe më të thjeshtë, pra, sëmundjet të cilat kalojnë nga kafshët tek njerëzit edhe ana sjellta. Për sëmundje prezente në Shqipërinë mund të përmendim që kemi brucelozën, mund të kemi tuberkulozën, mund të kemi plasjen, kemi edhe tërbimin. Edhe pikërisht projekti synon duke mbështetur me ndihmën financiare, me vaksinim, me hartim strategjisht për kontrolin e sëmundjeve në bashkëpunim të ngushtë me drejtorinë e shërbimit veterinar. Roli është vetëm rol këshillues, nuk kemi fuqi vendimtarëse. Po. Edhe por orientoni në një farë mënyrë se cila është rruga apo jo e cila duhet të ndjekur. Pikërisht kemi arritur që të kemi rezultate shumë mira dhe mund të them që kemi pasur shumë mirë sukses. Të paktën në fushatën e vaksinimit kundër dhelbarëve të kuqe, të cilat janë rezervuara kryesor për sëmundjen e tërbimit. Ka filluar të fushata e 7 e vaksinimit aktualisht që flasim, në gjithë Shqipërinë po hidhen vaksina karre. Edhe nuk kemi më raste për tërbim. Të paktën deri në këto momente që flasim ka disa vite që nuk kemi raste. Kjo do të thotë që është një iniciativë shumë e mirë dhe shumë e rëndësishme. Edhe më herët në këtë sëmundje e tërbimit, OEE mbështet sidomos vendet e Azisë dhe Afrikës, 200 milion dozë çdo vit shpërndan vaksina për të vaksinuar qenë. Sepse nëse arrim të vaksinojmë të paktën 75% të qenëve kundër sëmundjes së tërbimit, eliminojmë 100% infeksionin në njerëz, sepse një qenë që është i infektuar me sëmundjen e tërbimit bëhet agresiv në një fazë të sëmundjes dhe kafshon njerëzit. Mirëpo, ky kafshim është fatal për njerëzit, nuk ka shpëtim nëse arrim të kafshohemi nga një kafshë e cila është e infektuar. Edhe në këtë rast, nëse arrim të bëjmë vaksinim, do arrim të shpëtojmë edhe jetët e njerëzve. Pra në këtë termë është shumë e lidhur mjekësia veterinare. A që tepër që nejemi në kontakt vazhdueshëm me kafshët, duhet thënë. Pikërisht, kemi kafshët të cilët i mbajmë vazhdimisht në jetën tonë përditshme kafshë shoqërimit. Edhe është e rëndësishme që të kemi një shëndet sa më të plot dhe sa më të mirë të kafshëve. Iniciativat të kësaj natyre janë theksuar më tepër vitet e fundit duke parë edhe rastet e evidentuara Irina. Në fakt ka një historik, po themi, të zbuluar që pjesa më e madhe e problemeve shëndetësore tek njerëzit kanë ardhur si burim, po themi, nga kafshët. Atëherë, fillimisht për të bashkangjitur sëmundjes së tërbimit, unë doja të theksoja një element, më falni, që në vit kemi rreth 60.000 raste të identifikuara me sëmundjen e tërbimit, pra është një shifër e konsiderueshme në gjithë botën. Unë doja të theksoja faktin që shërbimi veterinar ka një rol shumë kyç në ruajtjen e shëndetit publik në përgjithësisht. Dhe kur them shërbimi veterinar, nuk kuptoj qoftë atë publik, qoftë atë privat. Ashtu sikur se kolegu e përmendi, shërbimi veterinar ka një rol të rëndësishëm në hartimin dhe në implementimin e strategjive për ruajtjen e shëndetit publik. Sepse kontakti me kafshët është qoftë kontakti direkt, pra me kafshën, por është dhe indirekt. Në fund të ditës ne të gjithë jemi konsumator, pra dhe në tryezën tonë ne një pjesë e madhe produkteve janë me origjinë shtazore. Mua do më pëlqente të theksoja disa statistika shumë interesante përsëri nga OIE, e cila për ne është që referencë. Që monitoron dhe del edhe në konkluzion, apo jo? Pikërisht. Është për llogaritur që në vitin 2050 të ketë një rritje të prodhimit të produkteve me origjinë shtazore dhe konkretisht të mishit me 50%, pra nuk do ketë më një konsum 23 kg mish për individ në vit, po do ketë 28 kg, që në total është 455 milion ton mish në vit, ose një produkt tjetër me origjinë shtazore shumë i rëndësishëm si që është qumështi. Nuk do kemi një konsum 101 litër qumësht për individ, po 114. Pra kjo është një lidhje akoma më, pra një kontakt më i ngushtë me produktet me origjinë shtazore, e cila tregon akoma më tepër përforcon rolin e shërbimit veterinar në këto iniciativë globale për ruajtjen e shëndetit publik. Pra punohet edhe, le të themi, me koncepte në avancë, se si do duhet të jetë në një të ardhme, po themi, dhe cila është më e mira. Këtu kuptojmë realisht edhe se sa vlerë ka jo vetëm për sot, le të themi, një investim dhe një projekt, sikurse ne prezantua One Health, por është një e mirë për të ardhmen tonë në një farë mënyrë, apo jo. Momentalisht e flasim, jetojmë në një periudhë ku ndoshta kontrolli, përgjegjësia është e vogël në këtë aspekt, përsa e përket sigurisë që na ofrohet në lidhje me sëmundjet, por edhe sigurisë që marrim nëpërmjet edhe konsumit, e cila një pjesë e madhe vjen pikërisht
nga këto kafsh? E vogël. Nuk do të thoja që është e vogël, por nuk do të harrojmë edhe faktin që Shqipëria tani është në një periudhë tranzicioni ku ne shinojmë të futemi në Bashkimin Evropian, edhe vetë ligjet janë duke u amenduar, duke u përditësuar, edhe ndarja e detyrave për gjithë secilin nuk është përfundimtare, le të themi, edhe kjo sjell deri diku një mos koordinim të plot. Mirë, janë probleme të mbartura, besoj, edhe nga e shkuar apo jo? Absolutisht, por synojmë që t'i përmirësojmë. Edhe natyrisht po. Çdo ditë jemi në përmirësim. E rëndësishme është që njerëzit të jenë të ndërgjegjësuar që nëse duan që të kenë një shëndet të mirë, të jenë të përgjegjshëm, duan të mbrojnë kafshët e tyre, të bëjnë një vaksinim, duan të mbrojnë shëndetin e tyre, shkojnë te mjekut, asnjëherë mos marrin medikamente sipas mendjes së vet pa u konsultuar me mjekun. Pastaj abuzim me antibiotikën, ne po e diskutonin pak më parë, dhe në fakt më ndodh edhe me mjek të ndryshëm, të cilët un diskutojnë në këtë studio, mjek të cilët lidhen me shëndetin e ne qenieve njerëzore. Ky abuzim çfarë sjell realisht? Cilat janë efektet negative se ne na duket sikur është një e mirë, vrapojmë tek antibiotikun për problemin më të thjeshtë që kemi, por në fakt cilat janë problemet serioze që shkaktojnë. Është një fenomen i cili ndodh, si çdo qenie gjallë dhe edhe mikroorganizmat përpiqen që të mbijetojnë. Antibiotiku është medikament i cili i vret, ndërkohë ato do gjejnë vazhdimisht mënyra për të mbijetuar. Edhe fenomeni që ndodh është u rritet çdo ditë edhe më shumë, shumë bakterie po bëhen rezistente ndaj antibiotikëve, që do të thotë gjejnë mënyra duke psuar mutacione, këto mutacione ja përçojnë edhe gjinive të ndryshme të bakterieve. Edhe rritën shtame, shtohen vazhdimisht çdo ditë edhe më shumë. Bën rezistente dhe mund të ndodhim në një jemi realisht përballë një fakti, nuk është shumë alarmant, por me kalimin e viteve mund të bëhet shumë alarmant, saqë mund të diskutojmë epoka pas antibiotikëve nëse nuk do të fillojmë të marrim masa. Ku bakteriet bën rezistente dhe duke u shumuar vazhdimisht mund të na prekën, mund të na infektojnë neve, mund të infektojnë kafshët, qoftë edhe bimët. Edhe nuk do kemi pse me çfarë të luftojmë. Pra, kjo quhet rezistenca antimikrobike. Edhe një mënyrë për ta parandaluar është që asnjëherë nuk do të marrim antibiotik pa konsultuar me mjekun. Mos e zgjedhje e parë pra, apo jo. Gjithmonë nëse neve kemi një infeksion, është mirë të bëhet ajo që quhet prova e antibiogramës, ku neve shikojmë se cili antibiotik vepron më mirë ndaj një X infeksioni. Në mënyrë që të trajtohet siç duhet sëmundja, sepse ka të bëjë shumë edhe koha se si e marrim ne antibiotikun edhe për sa gjatë ne e marrim antibiotikun. Gjithmonë do ndjekim përshkrimin që na jep mjeku. Nëse neve na përshkruan në recetë 5 ditë mjekim, edhe ndjekim vetëm 4 ditë, kjo na rrezikon sepse nëse edhe një bakter të ngelin në organizmin ton, ai pas një minute do bëhet 2, 4, 6, do shumohet do rikthehet problemi po njësoj. Gjatë kohës që shumohet ai mund të ketë gjetur përgjigjen se si ti shpëtoi këtë vrasës së tij. Pra, është vërtet shumë alarmante, edhe për këtë arsye ka filluar sidomos pas viteve 2000 bashkëpunim shumë i rëndësishëm me të gjithë aktorëve kryesorë që është OIE, World Health Organization, World Trade Organization, EFSA, të bëjnë workshop-e të përbashkëta, të përforcojnë ligjin dhe këto synojnë që të kenë një kontroll më të mirë në prodhimin, në autorizimin, në importin, në shpërndarjen e antibiotikëve. Ka një kontroll më të rrept, po themi, për formën. Më të rrept. Se ku shkon ky antibiotik edhe të shmangen apo. Mënyrën se si prodhohet, se si tregtohet, që të kemi një ndërgjegjësim akoma më të mirë. Përveç fushës së ndërgjegjësimit që bëjnë paralel, kërkojnë të përforcojnë edhe ligjet. Sepse vetëm nëpërmjet të ligjeve dhe rregullave të mirë përcaktuara nga politikat konkrete, ndoshta mund të jetë edhe ndërgjegjësimi, sepse ne vuajmë pak për një ndërgjegjësim të kthe natyrë në mënyrë të vazhdueshme na theksova. Flitet për të gjitha këto dëme, por prap me vedije të plot shkohet prap në drejtim të antibiotikëve, por të paktën të shkojmë deri në fund, sikurse ti e the që ne i lëmë përgjysë edhe kur nuk duhet ta ndërpresim mjekimin që na thot mjeku. Asnjëherë të mos marrim. Ne bëhemi mirë për 3 ditë dhe themi nuk kemi nevojë më për medikamente. Asnjëherë të mos marrim antibiotik pa recetë. Pra pa na e përshkruar mjeku. Një element tjetër i rëndësishëm është fakti që përdorimi i medikamenteve veterinare dhe midis tyre dhe antibiotikëve është i rregulluar dhe me ligj në legjislacionin veterinar. Ne kemi dy neni, që është neni numër 99 dhe neni numër 100, në të cilën përcaktohet fillimisht ajo që ne quajmë tempo di sospensione ose koha e pezullimit, pra koha gjatë të cilës një produkt nuk duhet të konsumohet pa u eliminuar tërësisht nga organizmi i kafshës. Pra, fjala vjen nëse ne përdorim sot një antibiotik në një kafsh për x ditë dhe konkretisht është i përcaktuar dhe sasi e kohës që është 7 ditë për vezët,
28 ditë për mishin e shpendëve dhe të gjitarëve dhe 500 ditë për produktet e peshkimit. Mm-hmm. Dhe njëkohësisht dhe për ta bashkangjitur me atë që kolegu tha, përdorimi pa kriter, pra marrje e antibiotikëve duhet të jetë vetëm me recetë e mirë regulluar. Për pa. Në vazhdimsi të kësaj, ta lidhim me fenomenin e antibiotiko rezistencë ose rezistencë antimikrobike, nëse mund ta përshtasim më mirë në Shqip. Në qoftë se neve kemi mbetje të medikamenteve, antibiotikëve më konkretisht, në produktet me origjinë shtazore, kemi njerëz të cilët shpeshherë mund të jenë alergjik, por edhe nëse nuk janë alergjik, duke konsumuar çdo ditë një produkt i cili mund të përmbajë antibiotik, mikroorganizmat në organizmin e këtij personi që konsumon deri diku do fillojnë të bëhen rezistent, sepse duke u ekspozuar për një kohë të gjatë ndaj këtij antibiotiku, gjen mekanizmat, gjen mënyrat se si ti shpëtojnë. Fitojnë veprimet, imunitet pra, dhe s'ta bën më efekt, domethënë. Ata fitojnë imunitet ndaj këtij antibiotiku, po për fatin tonë të keq ne nuk e kemi luksin që të shpikim antibiotik të rinj çdo ditë, le ta themi, as çdo vit. Edhe jemi me fatin nëse arrim të gjejmë një antibiotik të njëjtë në 10 vjet. Do të theksoj faktin që nga viti 1989 nuk kurse është shpikur më ndonjë antibiotik i ri. Thjesht mund të kemi përmirësuar ato që janë aktual. Që nga penicillini kur shpik e parë antibiotiku parë deri në 1990. Është e rëndësishme të kuptohet që nuk duhet abuzuar dhe nuk duhet ta bëjmë trupin ton deri në këtë pikë sa të fitojë imunitetin apo jo. Ne themi që është më mirë të parandalojmë sesa të mjekojmë. Edhe kemi term që e përdorim gjithmonë në mjekësi bashkë. Një moment tjetër i rëndësishëm është, jo shpesh ne kemi dëgjuar në lajme raste qoftë të reaksioneve anafilaktike apo dhe deri në vdekje nga konsumi i produkteve që kanë sasi të mëdha të antibiotikëve, apo ekzema, probleme të lëkurës. Ose dhe alergji, ka persona që mund të jenë imunodeficient, që do të thotë të sumur kronik, ka dhe nga ata që mund të jenë alergjik, që në këtë raste ja ul akoma edhe më shumë imunitetin dhe një infeksion shumë i thjeshtë, bën që njerëzit të preken më kollaj nga ky infeksion, pra marim edhe të mos u përballojnë. Efekti negativ në këtë rast. Kemi për dispozitën marrim efektin pozitiv, por në fakt do edhe kundërta, apo jo? Pra, kjo është ideja. Prandaj është shumë e rëndësishme bashkëpunimi midis gjithë organizatave kryesore në shëndetin e kafshëve dhe në shëndetin e njerëzve, ndërgjegjësimi, përmirësimi i legjislacionit, profesione të rregulluara shumë mirë me ligj, veterinarë shumë ndërgjegjshëm, mjek human shumë ndërgjegjshëm, që këto pak armë që kemi për të luftuar këto infeksione, ti përdorim me shumë zgjuarësi. Sepse në fakt unë theksova faktin që ne si individ jemi të prirur të shkojmë drejt antibiotikëve, por okay, ja ndërgjegjësuam ne dhe s'po marrim antibiotik kur kemi sëmundje tona, por është fakti që ne konsumojmë. Dhe ndoshta abuzimi mund të vijë, po themi nga rritja e këtyre kafshëve, prandaj duhet le të themi bashkëveprimi i të gjithëve, apo jo, në një farë mënyre. Dhe në fakt sa ka filluar të ndodhë, sa kanë filluar të lëvizin gjëra, cilat janë ndryshimet me cilat ju po përballeni dhe po hasni le të themi në këto vitet fundit dhe përgjatë punës suaj. Atëherë, është shumë e rëndësishme që të ketë një monitorim të vazhdueshëm, sidomos të ati që ne quajmë zinxhiri nga ferma në tryez, pra të gjithë hallkave, duke filluar që nga marrja, që nga rritja, nga mënyra e ushqyerit të kafshës, transporti, thertoria, mënyra e procesimit, pra pasterjes, ruajtja, e deri në tryezën tonë që është hallka e fundit. Sa i përket mënyrës se si kontrollohet, sigurisht që kemi organet kompetente të cilat mbikëqyrin barnat që futen, që duhet të jenë barnat të autorizuar. Kemi gjithashtu është krijuar dy vitet e fundit të flasim për fushën e veterinarisë, meqense të dy jemi veterinarë. Është krijuar urdhri profesional i mjekut veterinar, që do të thotë rregullon profesionin e mjekut veterinar. Njësoj siç është krijuar urdhri i mjekut human, urdhri i farmacistëve, që vendosin standardet për çdo mjek veterinar që punon në Shqipëri. Është vërtet. Këto duhet të jenë standardet që duhet të arrin, edhe kushdo që del jashtë këtyre standardeve do të marrin masat siç e parashikon ligji. Pra, në këtë rast ata bëjnë kontrole, bëjnë auditime në çdo klinikë apo në çdo farmaci veterinare, edhe për çdo ankesë që mund të shkojnë në adresën e tyre, ata interesohen dhe ndjekin deri në fund, edhe shikojnë se ku është problematika. Pra, është një mekanizëm që rregullon punën dhe profesionin e mjekut veterinar. Njëkohësisht jemi gjithmonë në përditësim, në përmirësim të ligjit, jemi gjithmonë duke dhënë këshilla, duke bërë fushatën ndërgjegjësimi, edhe në shkolla të ndryshme, për sëmundje që mund të jenë shumë të rëndësishme për Shqipërinë. Edhe shpresojmë që në të ardhmen t'ia dalim. Ka një vëmendje të veçantë, pra, apo jo, në një farë mënyre. Po ndërgjegjësimi individual, njerëzit të cilët të merren, po themi, me këto kafsh, me mirëmbajtjen e tyre,
trajtimin si çdohet, deri në momentin që bëhen pjesë më pas e turizave tona dhe janë përballë ne konsumatorëve. Pra, sa ka ndodhur realisht? Atëherë, aktualisht, kolegu e di ndoshta edhe pak më mirë, ka fushata instancave. Ka fushata sensibilizimi konkretisht për përdorimin e antibiotikëve. A ka ndërgjegjësim? Sigurisht që ka ndërgjegjësim, por sigurisht që ka akoma më tepër punë për të bërë. Ideja jo të jetë vetëm frika e ligjit apo kontrollin në një moment caktuar, por ky individ të jetë i ndërgjegjshëm se këtë produkt duhet ta sjell në formë të mirë të mundshme sepse ndikon në organizmin e tij, familjes së tij dhe njerëzve të dashur. Nuk do të harrojmë faktin që kolega e përmendë më parë, të gjithë ne jemi konsumator në çdo moment, kështu që njerëzit janë të ndërgjegjësuar, po fillojnë. Sigurisht që duhet të bëjmë akoma edhe më shumë, por po them që janë të ndërgjegjësuar, duke qenë se puna më ka lejuar që të shkoj pak a shumë në çdo vend të territorit të Shqipërisë për problematika të ndryshme që mund të kemi me smundjet. Njerëzit kanë filluar dhe janë më të ndërgjegjësuar dhe thonë, doktor, të lutem, si mund ta bëjmë më mirë këtë gjë? Si mund të kujdesem që kafshë ime të mos smuret më shumë? Sepse ne e dimë që një pjesë e madhe e sëmundjeve të paktën reklamuar edhe në media kanë ardhur si burim, po themi, e mos trajtimit si ç'duhet edhe mirëmbajtjes produkteve që vijnë pikërisht nga kafshëve në këtë rast. Ndaj edhe gjithmonë më tepër në këto vite kemi parë këtë lloj bashkëveprimi. Her pas here kemi folur për qëllimin e mirë që të ketë një kujdes të madh të shëndetit. Realisht po në punën tuaj të përditshme, po themi Irina, në kontaktin e përditshëm, sa të priorimi realisht të kujdesim, jo vetëm për këto kafshë që të kthejnë, në asilin produktet ushqimore ne, por në përgjësi, në ndërgjësimi që kemi për të kuruar, edhe në aspektin shëndetësor, kontakti që ne kemi qoftë edhe me kafshët shtëpiake, apo jo, edhe ajo është një kontakt që në asilë risku në vete. Ashtu si kur se përmendëm, për shembull rasti sëmundjes së tërbimit, e cila është një nga zoonozat më të rëndësishme dhe rastet që numërohen janë goxha të mëdha në shifra. Sot ne shikojmë që të gjithë kafshëmbajtësit, qenve apo të maceve, kafshët e shoqërimit, janë goxha të informuar, janë të ndërgjegjësuar për rëndësinë e vaksinimit ndaj kësaj sëmundje. Nuk neglizhohet. Sigurisht që ka raste neglizhence, jo, absolutisht, flas në vijat të përgjithshme, domethënë sa ka një ndërgjegjësim sepse në fund në raste konkrete është një çështje kënaqësie, domethënë ti zgjedh ose ta marrësh këtë kafshë ta trajtosh siç duhet, po themi, ose më mirë të mos e marrësh fare, domethënë vetëm nëse konsideron një lloj kënaqësie. Nuk është e lehtë të marrësh iniciativën për të pasur një kafshë apo jo. Sepse dëmi fillojnë që nga fëmijët që kemi në shtëpi besoj deri edhe tek më të rriturit, apo jo. Patjetër. Atëherë ajo që un konstatoj është fakti që ka ndërgjegjësim dhe ka në nivele goxha të larta të kënaqshme. Pra vin personalisht edhe kërkojnë shërbime të kësaj natyre, po duhet të shtojë diçka? Në fakt duhet të kthesha edhe një herë ke fenomeni i rezistencës antimikrobike. Për të thënë kush janë disa nga mikroorganizmet që kanë shfaqur rezistencë më të lartë. Mund të përmendim këtu meticillin rezistent Staphylococcus aureus ose Clostridium difficile ose Campylobacter aureum. Rasti Staphylococcus aureus, i cili është rezistent ndaj meticillinës or edhe ndaj antibiotikëve të tjerë, është i banor që është i zakonshëm edhe në mikroorganizmin tonë. E gjejmë zakonisht në lëkurë, mbi lëkurë, infeksionet e tonsileve, apo bajameve në njerëz. Po. Kryesisht shkaktohet nga ky lloj bakteri. Edhe njerëzit mund ta shkëmbejnë këtë bakteri me njëri tjetrin. Edhe është e rëndësishme nëse ne nuk marrim mjekimin e dur, nëse nuk zbatojmë kohën siç na e përshkruan mjeku, to shtame që mund të rezistojnë, mund t'ia kalojmë njëri tjetrit. Edhe pastaj imagjino se sa e rëndësishme është, ne mund të shkojmë edhe për një infeksion shumë të thjeshtë në spital, mund ta marrim nga një pacient i cili mund të jetë shtuar, edhe nuk kemi se si ta mjekojmë. Pra, ndërgjegjësimi në këtë rast është shumë i lartë edhe duhet të mbetet në mendje çdo kujt. Pra, duhet edhe të drejtojmë tek specialisti, këtë do të thonë në farë mënyre, jo iniciativë personale, se mund të marrë medikamentin e gabuar, apo jo? Neve nuk kemi një urinë që ka mjeku, nëse veprojmë si pas mëndjes tonë. Është një statistikë shumë interesante, Clostridium difficile, prek gati 50 milionë njerëz në gjithë botën, çdo ditë. Është një banor që gjendet zakonisht në aparatin tonë tredhës, edhe gati 115.000 vdesin çdo vit. Fenomeni ky lloj bakteri, mikrobi, mikroorganizmi, shkakton një diarre shumë të rëndë. Edhe si pasojë e komplikacioneve, ndoshta burimi nga ka ardhur. E konsiderojmë si një problem momental, sezonal, shpeshherë.
mund të përmendim problem tjetër është, sidomos në industrinë e shpendëve, salmoneloza. Salmoneloza është një lloj bakteri. Ka shumë specie të veta, numërojnë mbi 200 lloje. Duhet një laborator vetëm për të përcaktuar se cili lloj bakterie është, cila lloj specie e salmonelozës është ajo që ka shkaktuar këtë infeksion. Edhe në këtë rast, industria ka shumë humbje ekonomike, mund të synojë që të përdor antibiotik, po asnjëherë nuk duhet pa konsultuar me mjekun veterinar. Do të ndjekë për roli i ju mjekëve veterinarë në kuptimin që realisht dihet vlera juaj në këtë rast, sa prezent ndjeni që jeni ndaj këtyre fenomeneve, apo le të themi mundësive për ta bërë punën tuaj sa më mirë, sepse gjithmonë ka këto dilemat nëse ju jepet vërtet roli që meriton, sa ka ndryshuar, po themi. Atë roli i shërbimit veterinar ashtu sikur se e përmenda është kyç, pra është një hallk shumë kyçe në ruajtjen e shëndetit publik. Dhe kjo lidhej me kontaktin si me kafshët dhe me produktet. Pa. Pra, duke qenë se produktet me origjinë shtazore përbëjnë pjesën më të madhe të produkteve që ne konsumojmë. Vitet e fundit po shikojmë një trend, nëse mund ta quajmë, në rritje ose një interes në rritje apo një përmirësim të ose një ndërgjegjësim edhe të popullatës për rolin e mjekut veterinar. Sigurisht që ka qoftë edhe nga kompanitë, më. Pra ne flasim qoftë në këto iniciativat individuale, por edhe tek kompanitë e mëdha, tek ata të cilët në një farë mënyrë duhet patjetër të kenë të instaluar temi shërbimin veterinar për formën se si kanë zgjedhur ti në treg. Janë prezent realisht edhe me punën tënde, besoj Romeo, në një farë mënyrë konstaton. Absolutisht, në qoftë se do ta krahasojmë në histori ose të shtrirë në kohë. Më përpara ka qenë edhe shumë herë përdoreshë rëndom që ti je thjesht një mjek kafshësh dhe ti nuk je asnjë gjë ose ti je shumë herë më e ulët. Madje shpeshherë edhe pse titulli është mjek. Po përfundoj duhet të kuptojmë që është shumë e rëndësishme bashkëpunimi mjekësia humane, mjekësimi veterinar. Tani po flasim për termin një shëndet. Edhe nuk ka fare dallim dhe është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm. Edhe këto vitet e fundit është rritur. Madje po të kujtojmë vitin e kaluar në Shqipëri ra një sëmundje re që quhej dermatiti infektiv ose dermatoza nodulare. Edhe kjo bëri njerëzit, si më thënë diku i dha një shkundje që të kuptojnë që prit se neve nuk shkojmë dot asgjë kundit pa veterinerin. Sepse ata kujdesen për shëndetin tonë në mënyrë të tërthorë, sepse duke pasur kafshë të shëndetshme do kemi edhe ne një shëndet më të mirë. Pra kur na ndodhin situata të tilla neve arrim të drejtojmë sytë dhe të kuptojmë realisht. Njeriu kur është në vështirësi fillon të ndërgjegjësohet dhe fillon të reflekton me veten dhe thotë, "Ok, mos ndoshta kam gabuar diku, mos ndoshta kam paragjykuar më shumë se ç'duhet." Edhe përmendet që po stabilimentet apo fabrikat përpunuese janë të ndërgjegjësuar që duhet të kenë patjetër shërbim veterinar në organikën e vet, mjek veterinar. Sigurisht, në paktën fabrikat e përpunimit të mishit apo të qumshit janë tashmë shumë të ndërgjegjësuara që përkra teknologët duhet të kenë dhe mjeku veterinar i cili garanton siguri në produktet që ata prodhojnë. Edhe është në rritje. Është nga halka në zhvillim, pra po themi apo jo. Po përmendim dhe tërtoret, stabilimentet e prodhimit të mishit të shpendve, të vezve, pra të cilat e kanë patjetër. Për shembull, ka patur një periudhë ku edhe në media u diskutua gjatë edhe pati, le të them, një vëmendje edhe nga politika sociale në vend ndaj tërtoreve, meqense ti i përmende, ku kishte po themi forma jo të duhura të trajtimit të këtij produkti, qoftë edhe nga shërbimi veterinar për edhe forma se si serviren, ndërkohë që tashmë është vendosur një standard. Pra e mira që të gjithë ndjekin një lloj standardi, apo të gjithë të funksionojnë në të njëjtën linjë, jo dikush më pak edhe dikush më shumë. Kështu që themi se po punohet edhe me sa duket aspiratat janë të mira, apo jo? Realisht po punohet dhe po punohet shumë. Ne thamë që dëshirojmë të antarësohemi në Bashkimin Evropian, mirë po që do antërsohemi vetëm në qoftë se do ta meritojmë, vetëm në qoftë se do kemi arritur standardet e duhura. Dhe një nga ato standarde është pjesa e sigurisë ushqimore për të antërsuar në Bashkimin Evropian. Siguria ushqimore është element kyç. Dhe roli i shërbimit veterinar është vendimtar në sigurinë ushqimore. Po, është thelbësori. Dhe prandaj është One Health, një shëndet, pra flasim për mirëqenien shëndetësore që në fakt funksionon si nxjerrë, sikurse po mundohemi ta shpjegojmë me dëmishtan, por qëllimi final është ai i njëjtë, i mirëqenia për të gjithë, por që nis në disa aspekte do të shtojë edhe diçka. Edhe diçka do të shtojë që pavarësisht se ne folëm për fenomenin e rezistencës antimikrobike,
edhe që nuk kemi çfarë të bëjmë. Është një lajm shumë interesant i cili vjen që shkencëtarët amerikan ka dalë ka gati një javë që qarkullon, mendojnë që kanë përmirësuar një antibiotik. Nuk kurse kanë shpikur antibiotik të li, thjesht kanë përmirësuar atë që është aktual, vancomycin quhet, i cili ishte shumë ishte 100% inefektiv ndaj disa infeksioneve. Mendojnë që e kanë përmirësuar aq shumë sa që t'i vrasë gjitha këto shtame të cilat përpara ishin rezistent. Edhe kjo është një lajm i gëzueshëm në fakt. Sepse pra, tregon se sa jo, tregon edhe se sa punohet në këtë aspekt apo jo për të patur një përmirësim. Çdo vit shpenzohet mbi 20 milion euro apo dollar vetëm duke bërë kërkime se si mund të arrim të përmirësojmë shëndetin e të gjithë. Shëndetin, apo medikamentet aktuale. Që nisin nga kafshët, por përfundojnë deri tek ne, që në jetë njerëzore. Dhe unë ju falenderoj shumë që kisha sot në studio për të diskutuar këtë temë. Ka shumë rëndësishme, vlen ndoshta ndërgjegjësimi edhe për individët e thjeshtë që kanë qenë duke na ndjekur, por natyrisht edhe për të dëgjuar zëri edhe ndaj atyre institucioneve apo atyre që kanë në dorë që implementojnë, po themi, politika të kësaj natyre dhe për të treguar se fokusi dhe drejtimi duhet të jetë i njëjtë për këdo. Irina Romeo, faleminderit shumë. Faleminderit edhe për të mbarë edhe në këtë punë tuaj të përditshme, por edhe në këtë nismë kaq të rëndësishme. Faleminderit shumë.